Presidenti, presidenti Biden dhe Blinken thonë se ne jemi cionist. Dhe cionizmi është derivat fetar i hebreizmit dhe krishterizmit protestantist. Kur këta vetë thonë dhe ka filluar bota të thirrët dhe të ndahet edhe njerë mbi baza fetare. Shoqëria me zhvëlleti Palin që thot ashtu. Ai duhet të thet Pali nga se i takon një kategorie të caktuar të njerëzve që për sistem të jetës së tyre e kanë marrën ateizmin apo mos them luftën, por refuzimin kategorik të rëndësisë dhe rolit të fesë në jetën e njeriut. Ata të cilët thonë, Sadri dhe po e përfundoj, ata të cilët thonë se shoqëria njerëzore në përgjithësi është duke shkuar tu ateizuar dite më shumë, nuk janë tu i lexuar rrethanat në për të cilat është duke kaluar sot globi tokës. Profesor, a mendon që shtrihet feja aty ku popujt janë më pak të lexuar? Po kjo është postulat i njohur që në periudhën e rendit sklavë-pronar dhe feudal, feja ka dominuar, ndërkaq në periudhën e iluminizmit dhe humanizmit, kapitalizmit modern dhe sprovës për ndërtimin e socializmit, ajo është tërhequr në shtëpinë e vet. Ama kemi të bëjmë vetëm me regionin evropian, profesor. Po, unë po flas për hemisferën perëndimore, po. Dhe shkencës. Jo si fesë në përgjithësi. Po, dhe tash jemi në periudhën kur janë bërë zbulime epokale. Inteligjencia artificiale do ta vënë në pikpyetje ekzistencën e Zotit. Në pikpyetje më serioze madje. Sepse një fjalë kanë të për fat të civilizimit botror, tashmë jemi në periudhën kur retorika sidomos retorika e propaganduzve të feve, nuk do të mund të përballet me inteligjencën artificiale. Dijet e konzervuara të mesjetës së hershme dhe më herët madje, nuk mund të përballen me inteligjencën artificiale. A do thotë kjo që të zhduket feja, profesor? De facto, Obama kishte paralajmëruar publikimin e dhënave të reja në këtë drejtim, që edhe të komunikimit madje edhe me botën alene e tjerë, unë mendoj më tepër që kemi të bëjmë me çështjet e zbulimeve të mëdha në fushën e inteligjencës artificiale, që do ta vënë në pikpyetje komplet këtë civilizim, për cilin her pas